Okay. Ngjarje rënd. Avokat, të ndalemi pak tek ngjarja në fjalë, por ndoshta ta shtrim pastaj edhe bisedën tek ngjarjet e cilat mund të kenë qenë të ngjashme. Fillimisht për rastin në fjalë, sa pritet të dënohet? Çfarë pritet të ndodhë në fakt që nga ky arrestim 48 orësh i personit në fjalë, i sulmuesit se sipas kodit të procedurës. Sipas kodit të procedurës penale, një herë lëshohet një vendim për 48 orë për ndalim, pa? Dhe brenda kësaj kohe pastaj paraqitet kërkesa për saktimin e masës së paraburgimit në gjykatën kompetente. Dhe kjo është procedura e parë. Në fillimisht policia e bën daljen deri në 6 orë ka të drejtë të njëjtë pandehuri, pastaj brenda 48 orëve, siç e thash, edhe pastaj fillon me kërkesën e dërgon në gjykatë dhe gjykata i fton palët për seancën dëgjimore lidhur me masën e propozuar të sigurisë, paraburgimi, arrest shtëpiak apo masa tjera alternative të cilat i parashë kodi procedurës penale. Sulm seksual. Sulm seksual. Është vepra penale. Veprat penale, e cila bën pjesë në kapitullin e 20 të veprave penale në Kodin Penal të Republikës së Kosovës, e cila bën pjesë. Ka mbaruar akoma hetimi? Jo. Sapo ka filluar hetimi? Sapo ka filluar. Dhe bën pjesë në kapitullin e veprave penale që kanë të bëjnë me integritetin seksual. Është një ndër veprat penale më të ndjeshme, së bashku me veprat tjera, siç është për shembull dhunimi apo degradimi i integritetit seksual. Dhe duke marrë parasysh moshën 9-14 vjeçare të këtu palës, e cila është fëmijë, atëherë dënimi për të shkon me paragrafin 7 dhe është spaku 15 vite. 15 vite? Spaku 15 vite dhe atë nga fakti se kemi të bëjmë me një kryes të veprës penale i cili e ka ditur moshën edhe ndjeshmërin e viktimës. Këtë rast e ka ditur që është nëzënëse e ti dhe është vajtë. Sepse ka që mësuesi, do më thonë, kjo është njëra rrethon, ndërsa dhe rrethona tjetër. Po që ka kish përdorur edhe vendin e punës, i shtohet pjesë dënimit? Këtu i shtohet për shkak nësaj të lartësisë të këti dënimi, atër në këtë dispozitën e nenit 229 të sulmit seksual, është aty në paragrafin 3, ku e parashë rrethonën e tillë, kur është mësues, mësimdhënës, është klerik fetar, është profesionist shëndetësor. E ka ligjit të specifikuar. Po, është një person i cili e ka në tërsi një farloj autoriteti mbi atë person ndaj të cilit e kryen veprën penale. Dhe për këtë shkak, sepse kodi sulmi seksual fillimisht varon nga paragrafi 1, dënim me gjop dhe deri në 1 vit, pastaj shkon me forma tjera, dhuna, kanosja, presioni, deri tek humbja e jetës së viktimës. Në këtë rast kemi të bëjmë me viktimin e ndjeshme, fëmijë, e cila nuk ka qenë aftë për të kuptuar ato pasoja. Kjo dispozit e ka përcaktuar thotë se kushdo që e prek personin tjetër pa pëlqim. Por në këtë rast nuk mund konsiderohet pëlqimi tek pëlqim patjetër pra sepse është mosha. Është mosha për cilin bëhet. Për cilën ligji në aspektin edhe ligjor edhe moral nuk mund të mirret për bazë mendimi. Sa do që ndoshta mund të ketë apo jo dhunë. 15 vite dënim për së paku, minimumi 15 vite. Gjykimi i shkurtuar zbatohet ke ju? Pranim fajësie. Gjykimi i shkurtuar është një çik më ndryshe tek ne në Republikën e Kosovës, për shkak se aty kemi me pranim faje. Nëse shkohet me pranim faje, atëherë do t'i ketë të gjitha rrethanat lehtësuese i pandehurit. Që do thotë sa mund zbritet? Që do thotë se pranimi, nëse shkohet në kufi të zbritjes së dënimit, atër mund zbritet deri në 10 vite. Prapë 10 vite është minimumi. Po, prapë është minimumi. Okay. 10 vite.